Qeveria shqiptare i ka dorëzuar një relacion gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë, gjykatë që pritet të japë një mendim konsultativ mbi ligjshmërinë e shpalljes së Kosovës, shteti pavarur. Gjykata u vënë në lëvizje pas kërkesës së autoriteteve serbe dhe okej që i dha organizata e Kombeve të Bashkuara shqyrtimit të kësaj çështjeje prej saj. Relacioni i palës shqiptare, një mbështetëse e fortë e qëndrimit të Prishtinës zyrtare, mbështet ndër të tjera faktin se pavarësia e Kosovës është një proces i pakthyeshëm. Ministri shqiptar i punëve të jashtme Lulzim Basha zbardh ekskluzivisht për televizionin Klan pjesë të argumentimit zyrtar të diplomacisë shqiptare të parashtruar në relacion. Ashtu si dhe Shqipëria, shumë e shumë vende të tjera kanë paraqitur me zyrtarisht qëndrimet e tyre, të cilat do të merren në shqyrtim nga gjykata ndërkombëtare e Hagës, si pozicionet me shkrim, po ashtu nëse nevojshme edhe argumentimet verbale para vetë gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë. Shpallja pavarësisë Kosovës është një drejtë pamohueshme e popullit të Kosovës dhe e sankcionuar plotësisht në gjithë praktikat dhe të drejtën ndërkombëtare dhe se në asnjë aspekt të së drejtës ndërkombëtare nuk ndalohet apo kufizohet deklarata e pavarësisë. Ky është thelbi i qëndrimit tonë. Ministri Basha shprehet optimist mbi atë se çfarë do të thotë në përfundim gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, por në të gjitha rastet vlen të përmendet fakti se konkluzioni është vetëm një opinion këshillimor pas një ndikimi ligjor në vendimin për shpalljen e pavarësisë në 17 shkurt të vitit 2008. Ajo që ne presim është që gjykata të konfirmojë atë çfarë e drejta ndërkombëtare shpreh fare qartë, që një deklaratë pavarësie nuk mund të jetë në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare. Askund në të drejtën ndërkombëtare nuk ka asnjë rregull të shkruar apo të pashkruar, asnjë praktik me një apo me shumë precedent e cila të ndaloj shpalljen e pavarësisë nga një popull, nga një vend. Dhe ne presim që gjykata ndërkombëtare e Hagës ta konfirmojë këtë. Ky konfirmim nuk do të vijë nëpërmjet një vendimi. Gjykata e Hagës gjykatës nuk i është kërkuar të marrë vendim për këtë çështje dhe as nuk ka kompetencën të marrë vendim për këtë çështje. Sa i përket aspektit politik, ajo që dëshiroj të theksoj edhe një herë është se edhe pas paraqitjes së kërkesës, Kosova ka vazhduar në mënyrë progresive me një ritëm tashmë gradual dhe të stabilizuar të njihet nga një numër i madh vendesh të tjera. Numri tani ka mbritur mbi në 57 vende dhe ecuria e njohjeve të Kosovës parë në rrafshin kronologjik dhe krahasuar me kronologjinë e njohjes së vendeve të tjera të hapësirës ish Jugosllave, mbetet shumë e mirë. Dhënia e një opinioni nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë mbi vendimin për shpalljen e pavarësisë u lexua nga disa ekspertë ndërkombëtar si fitore e diplomacisë serbe. Një fitore që gjithsesi sipas tyre është vetëm më shumë kohë për të parashtruar argumentat e saj kundërshtues të pavarësisë. Por ligjërisht Serbia duket se betejën e ka humbur që në kryet e herës, shtuar këtu dhe qëndrimin e pandryshuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo Britanisë së Madhe, se pavarësia është një proces i pakthyeshëm.